Përshëndetje dhe mirëmëngjesit të nderuar teleshikues. Vijoj me leximin e Shtypit të ditës dhe hapi me gazetën Panorama, kur si artikull kryesor kemi dosjet pa vendim. Kompensimi, lista e re e pronarëve në 13 qytete. Zbardhet lista e re e pronarëve që duhet të plotësojnë dosjen e kompensimit, afati ligjor e dokumentet për tokat me 7501, mëgjërësisht në faqet 14 dhe 15. Vijoj më tej me kryeministri sqaron paketën antishpifje dhe ligjin e ri për lojrat e fatit, i heqi miliarda krimi të organizuar. Nga ndryshimet në qeveri te Bigjozi dhe shpifja, Rama të gjithë në gjyq përveç Fatos Lubonjës. Dokumenti i plotës Saljani nxjerrë fashikuj të tjerë me përgjime. Përgjimi i Babales, prokuroria Rama analizoi në laborator privat, pushohet padia në faqet 2 dhe 3. Padia në gjykat, antari i bandës Berishës, Sali Lusha kërkon 2 milion lek nga balla, mëgjërësisht në faqen 4. Mbytja në Butrinj, tragedia me 5 viktima, kapet në Fier një nga organizatorët në faqen 11. Dhe vizita në Tiranë, Meta vlerëson me dekoratën e flamurit princin e Monakos në faqen 6. Vazhdojmë me opinion nga Mustafa Nano, lërë Ninojzin në shenjtërinë e tij. E njihni Ninojzin me siguri po. Në mos e keni ndjekur, ja keni dëgjuar emrin, edhe unë ja kam dëgjuar emrin, ndonse nuk e kam ndjekur. Ca copza këngësh ja kam dëgjuar, sidoqoftë një herë në një stacion radioje, mëgjërësisht në faqen 17. Vijoj më tej me Çapajev Gjokutaj, pse babalja dhe jo me thomyli. Kur u hap çështja Tahiri, nisi të qarkullonte edhe një pande, ndërkombëtarët kishin planifikuar të zbatonin në Shqipëri skenarin Maqedonas me një përgjimet e babaleve, ku përmendej edhe Tahiri ishin vetëm një nga përgjimet e shumta që agjencitë perëndimore kishin në përdosje, mëgjërësisht në faqet 16. Vijoj me analizën Akaki Horava, i preferuar i Stalinit, që luajti rolin e Skënderbeut nga Ardian Brisku në faqet 18 dhe 19. Këto ishin artikujt e gazetës Panorama. Vijojmë më tej me gazetën shqiptare. Kazinot Rama lejohen vetëm në zona turistike. Kryeministri gjatë mandatit të parë spatën majorancë. Ndryshimet në qeveri janë puna ime, i pakënaqur nga vetja. Nëse do dënohej shpifja, shumica e gazetarëve do ishin në burg. Tragedia e Butrintit me 5 të vdekur, arrestohet pas 10 vitesh trafikanti. Albert Gega është dënuar me 10 vite burg. Nëna e njërit prej viktimave, djalin mamorën, i vun pistoletën në kokë. Fier, një prej organizatorëve të tragjedisë Butrintit, është arrestuar pas 10 vitesh nga policia e Fierit. Bëhet fjalë për 36 vjeçarin Albert Gega nga fshati Kurjan, mëgjërësisht në faqen 6. Luarasi bashkëpunim me Akademinë Mikrotik për teknologjinë. Zëvendës rektoria Ani Dasho Sharko së shpejti vijoi me akademitë Cisco dhe Microsoft. Studentët tanë janë më afër tregut të punës dhe bizneseve. Universitetet vazhdojnë të surprizojnë me risi dhe bashkëpunime të fuqishme me kompanitë më prestigjioze në tregun e punës, në Fakultetin më të ri të teknologjisë të informacionit dhe të inovacionit, mëgjërësisht në faqen 11. Kreu i opozitës, hetimi ndaj Ramës për babalen, Basha, kësaj drejtësie do t'i vi fundi shpejt, mëgjërësisht në faqen 3. Dhe vizita Meta pret princin e Monakos, Alberti II, nxitje biznesit të investojnë në Shqipëri. Skema e pensioneve të vetpunësuarit në bujqësi do të paguajnë më shumë sigurime. Vendimi i qeverisë, qendra historike e Tiranës, një VKM për zonën e mbrojtur, mëgjërësisht në faqen 19. Raporti i qendrës Vatra, trafikimi i vitit 2017 thyen rekordin me 59% dhe viktimave janë shfrytzuar seksualisht, mëgjërësisht në faqen 10. Vijoj me opinion nga Andri Nurellari, xhamia që meriton Prishtina dhe rreziku i përsëritjes së gabimit të Tiranës. Ditëve të fundit në Kosovë është rihapur debati për stilin arkitekturor të xhamisë së re të madhe të Prishtinës, mëgjërësisht në faqen 20.
Opinion nga Lutfi Dervishi, shpifja, beteja e gabuar. Nëse do të rregullohej puna e shpifjes me paket, do t'ja vlente të paguanim edhe një taks nëse na premtohej jeta në një ambient, mëgjërësisht në faqen 21. Këto ishin artikujt e gazetës shqiptare, vijojmë te me shqiptarja.com, ku si artikull kryesor kemi ekskluzive dokumenti Haklajt përballen për herë të parë në gjyq me Berishën. Zylfia Haklaj hedh Sali Berishën në gjyq, ish kryeministri kallëzohet penalisht për shpifje, pasi akuzoi gazetarin Artan Hoxhe se ishte antari i bandës së Haklajve. Zylfia Haklaj ka cënuar dinjitetin dhe reputacionin e familjes sime, mëgjërësisht në faqen 3. Këndi ekspertit Gjergji Bega ja dokumentet që ju duhen për leje ndërtimi. Eksperti i çështjeve të pronave sqaron procedurat për lejet si dhe marrjen e certifikatës së pronësisë mëgjërësisht në faqen 11. Denoncimi i prindërit akuza imamit të rrugës së Kavajës na rreh bashkë me nusen. Edmond Baftiari denoncohet në emision pa gjurmë, do t'imponoj fen motrës, mëgjërësisht nga Odeta Duma në faqen 10. Editorial nga Carlo Bolino, rregullat të qarta për mediat kundër demaskuesve të rinj. Njoftimi i shpërndar dje nga AKEP me anë të cilit ju kujtohet mediave online detyrimi juridik për të regjistruar pranë ÇKB-s, si çdo aktivitet tjetër tregtar, solli shpërthimin e reagimeve të opozitës dhe të një pjese të mediave, mëgjërësisht në faqen 4. Opinion nga Alberto Cutillo, rikthimi në shtëpi i piktorëve shqiptar të 900-s që studiuan me Akademinë Italiane. Ekspozita Vizion Kufish, artistët shqiptar në Akademitë Italiane në gjysmën e parë të shekullit të 20, që do të përurohet këtë javë pranë rezidencës së Italisë. Përmbledh disa vepra të rëndësishme të përzgjedhura nga piktorë shqiptar, të cilët në rinin e tyre studiuan në Akademitë Italiane. Janë piktorë që zënë një vend të rëndësishëm në pikturën shqiptare të shekullit të 19, shumë prej tyre të cilëve u ekspozuan në muzet më prestigjioze të vendit, mëgjërësisht në faqen 14. Artist shqiptar i 900-s ekspozohen për herë të parë veprat e Kodrës, Cangonjit e Simon Rotës nga Dhurata Hamzaj, mëgjërësisht në faqet 12 dhe 13. Artist shqiptar i 900-s, sherri i PD në PE, eurodeputeti mesazhe Ramës e tmerrshme janë pa fjalë, mëgjërësisht në faqen 5. Vizita në Tiranë, Meta nënshkruan 2 marrëveshje bashkëpunimi me princin e Monakos në faqen 6. Këto ishin artikujt e gazetës shqiptarja.com dhe vijojmë te me gazetën Shekulli, ku si artikull kryesor kemi ISSH, shembujt për rritjen e pensionit të formula me ligjin e ri. Ministria e Financave planifikon ndryshime të reja në skemë, ndryshojnë kontributet për të vetëpunësuarit dhe koeficientët. Reforma e pensioneve ndryshon sërish me një projekt ligj që është hedhur për diskutim nga Ministria e Financave. Kjo për shkak të problemeve të paparashikuara që janë hasur gjatë 3 viteve e që sipas qeverisë kanë nevojë të zgjidhen, mëgjërësisht në faqen 14. Partia Demokratike përgjime të reja si u fabrikua nga policia dëshmitari i Rem në faqet 10 dhe 11. Tragjedia e Butrintit kapet pas 10 vitesh autori vihet në pranga Albert Gega, një prej trafikantëve të peshkaregjës ku humbën jetën 5 persona në faqet 12 dhe 13. Auditi i borxhit publik, qeveria manipulon shifrat. Detyrimet e prapambetura që qeveria ka ndaj të tretëve bëhen objekt kontestimesh për borxhin publik. Sipas auditimit, borxhi rezulton 72% për qeverinë dhe 70%. Për kontrollin e lartë të shtetit, borxhi publik në vitin që lan pas arriti në 72% të prodhimit të brendshëm bruto dhe ky fakt ka ardhur nga mosdeklarimi i plot i të gjitha detyrimeve që qeveria ka ndaj biznesit, përfshirë edhe mosrimbursimin e TVSH-s, mëgjërësisht në faqet 4 dhe 5. Emrat, legalizimet, 430 qytetarët që marrin lejet në Gramsh, Peqin e Belsh në faqen 15.
Raimonda Dervishi biseda me Fatbard Marku në shfaqjet e Aturbina një Llahtari në faqet 18 dhe 19. Ivi Kaso, eksperti i Partisë Demokratike për Zgjedhjet, gati të bashkëpunojë me Partinë Socialiste. Në një intervistë për Shekullin, përfaqësuesi ligjor i PD-s tregon përse u ndërprej bashkëpunimi me Partinë Socialiste në Komisionin e Reformës Zgjedhore, mëngjersisht në faqet 6 dhe 7. Intervista Max Velo jep se ndodh restaurimi i dobët i monumenteve dhe vijoj me koment Koçokogdhima bëhe kundër farsës zgjedhore PSD. Komiteti i Stabilizim Asociimit të Shqipëri BE kërkoi nga partitë në Shqipëri që të bëhet urgjentisht reforma zgjedhore. David Kalan, drejtori për Ballkanin Perëndimor në Këshillin Evropian, tha ne duhet që të gjitha partitë të bashkëpunojnë së bashku, mëngjersisht në faqen 11. Vijoj me gazetën Tema, ku si artikull kryesor kemi përplasje pa precedent president Kuvend për teatrin dhe Shish, çfarë po ndodh me Ilir Metën në faqet 4 dhe 5. Ish ministri i Brendshëm replik të fortë me Spartak Brahën, je hetuesi komunist që torturoi të gjithë kundërshtarët e diktatorit, më surprizon me ignorancën tënde. Ish ministri i Brendshëm në vitin 1997, Belul Çelo, i është përgjigjur ashpër deputetit socialist Spartak Braho, lidhur me akuzat e bëra nga ky i fundit, mëngjersisht në faqen 4. Edi Rama batuta me Ram Gecin, dole oligark sa bëre për ta e të shkatëruan, do të thonë tradhtar. Biznesmeni po më prishin biografin. Kryeministri Rama ka insistuar sot në punimet për ndërtimin e Unazës së Madhe të Tiranës, ku është caktuar edhe me biznesmenin Ram Geci, njohur si mbështetës i Partisë Demokratike, në faqen 5. Lezhjanët nuk janë të parët në Shqipëri vetëm për pije, por edhe si që flim martesash. Tiranasit mbeten të fundit, event mjaft i rëndësishëm në shoqërinë e një vendi janë martesat, ku nuk janë as pak sekret në ditët e sotme, mëngjersisht në faqen 6. Vijoj me 3 politikanët shqiptarë që squllosën gjë që dështuan të jenë lider në faqet 6 dhe 7. Tjetër reform për pensionet, Ministria e Financave ja ku do ndërhyhet në faqen 7. Opinion nga Mero Baze, mos u shqetësoni për Shqipërinë, po për vetes, kena agencë Pollos në Parlamentin Evropian kanë gjallur shumë debate dhe shumica atyre negative. Mjafton t'i hedhësh një sy Facebookut të Pollos për të parë se sa janë të irrituar me të ndjekësit e vet, mëngjersisht në faqen 8. Astrid Patozi, një skice trisht për Shqipërinë normale. Shqipëria normale është sot më e papërfaqësuar se asnjëherë më parë. Asaj nuk i lejohet refuzimi, madje as mos përfidhja, sepse edhe kjo e fundit e ka çmimin e vet, mëngjersisht në faqen 8 dhe nga Lutfi Dervishi, shpifja betejë e gabuar. Nëse do të rregullohej puna e shpifjes me paket, do t'ja vlente të paguanim edhe një taks nëse na premtohej jeta në një ambient ku nuk ka shpifje, mëngjersisht në faqen 9 dhe nga Ilirian Bloshmi, Goridha dhe apo e ndihmon Rama Bashën. Lulzim Basha është në pikën më kritike për sa i përket besueshmërisë si lider i Partisë Demokratike dhe opozitës në përgjithësi, mëngjersisht në faqen 9. Këto ishin artikujt e gazetës Tema dhe vijojmë tej me gazetën Mapo. Haradinaj për korrigjimin e kufive janë hedhur shuma të mëdha parash. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj në debatin e forumeve tregon prapa skemat e idesë dhe ndryshimit të kufive dhe dyshimin se janë hedhur shuma të mëdha për të elaboruar këtë ide. Marrëdhëniet e kryeministrit me presidentin, vendosmëria për të mos ndryshuar kufin dhe këshilla për shërbimet inteligjente të Shqipërisë dhe Kosovës, ato të ekstradohet Babalja, mëngjersisht në faqen 3. Babale 2, Ardi Veliu dëshmon në prokurorinë e krimeve të rënda, pasi doli nga prokuroria, drejtori i policisë së shtetit nuk dha asnjë prononcim për mediat. Mësohet se ai ka deklaruar se nuk ka njohje me Fredi Alizotin dhe nuk e ka kontaktuar asnjëherë personalisht, mëngjersisht në faqen 4.
KLSH qeveria fshehu borxhin, Ahmeta i borxhin publik e kemi ullur. KLSH ka dhënë në konkluzionin se qeveria ka fshehur shifrat e borxhit. Përgjigjet Ministri i Financave, Ahmeta i thotë se borxhi publik është ullur, mëgjërësisht në faqen 5. Research në faqet 9 dhe 11, Alexis de Tocquevelo dhe Demokracia si formë qeverisëse nga Kosta Barjaba. Në librin Lexim bashkohor të klasikëve të sociologjisë, Kosta Barjaba, Tonin Gjure dhe Jonjada sjellin në pikpamjet kryesore të disa prej themeluesve, lëvruesve dhe protagonistëve bashkohor të sociologjisë. Vijojmë me koment nga Mustafa Nano, lëreni Noizin në shenjë të rinë e tij dhe nga Mark Scott, pse po e humbim betejën kundër lajmeve të rreme. Përgjime të reja, Saljan Një Balla dhe Veliu fabrikuan dëshmitarin e re. Vijojmë editorialin e ditës nga Ervis Iljazaj, Kosova midis romanticizmit patriotik dhe diplomacisë. Dje ishte i ftuar në Universitetin Evropian kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj në një bashkëbisedim me studentët e pedagog. Sigurisht që biseda u fokusua më së tepërmi në çështjen më të nxehtë të Kosovës, atë të marrëveshjes më të mundshme midis saj dhe Serbisë për kufirin, mëgjërësisht në faqen 7. Këto ishin artikujt e gazetës Mapo dhe vijojmë me pak minuta publicitet, rikthehemi sërish në studio me leximin e Shtypit të ditës. Budva Montenegro, një tjetër ofertë e radhës e Anaturs Company. Me çmime fantastike, më të lirat në treg, me transport komod vajtjeardhje, ju mund të shijoni një ditë plot relaks dhe kënaqësi me miqtë tuaj në Bregdetin e Malit të Zi, në qytetin e bukur të Budvës, pa anashkaluar dhe Shën Stefanin magjik. Paketa me reditore, në një vend bregdetar ku mund të shijoni magjinë e një dite që do të mbetet e paharuar për ju. Nxitoni të prenotoni. Fundjava vjen shpejt. Mos u mbisni mundësinë që afron për ju Anaturs Company. Nisja bëhet nga Shkodra në orën 7 të mëngjesit dhe kthimi nga Budva Montenegro në orën 19 mbasdite. Rezervojini vetes një ditë ndryshe. Për më tepër informacion, mund na kontaktoni në adresat e poshënuara. Ne ju mirëpresim. Qytetet që grish me kulturën dhe gjithçka që afron, Korça, do t'jetë këtë herë destinacioni i udhëtimit të Anaturs Company. 3 nëntori, një ftesë për ju që dëshironi t'i bashkojni këtij udhëtimi të këndshëm dhe komod, për të vizituar dhe prekur jo vetëm qytetin e shkollës së parë shqipe, por edhe atë të serenatave, për të shijuar një kafe në pazarin e vjetër dhe të rinovuar të këtij qyteti, apo edhe për të shëtitur e për foto në parkun e bukur të saj. Xhamia e vjetër dhe e njohur Ilyas Bejmi Rahori, katedralja e qytetit Ngjallja e Krishtit, rrugisat karakteristike të Korçës, pedonalja e saj, pa anashkaluar edhe kodrën e qytetit, atje ku do t'jetë dhe vendi pritës i akomodimit gjatë ditëve të qëndrimit, me mëngjes dhe darkë shoqëruar nga muzika, do t'ju afrojë mbresa pafund që do të mbeten gjatë në kujtesën tuaj. Gjatë udhëtimit, nuk do të mungojë dhe ndalesa për të shijuar një kafe apo edhe pamjen përreth. Një ndalesë edhe në qytetin e bukur të Pogradecit, ku sipas dëshirës mund të shijohet dreka apo pijet kafe në tushemisht, atje ku nuk do mungojnë as fotot me zonjën nga qyteti. Nisja nga Shkodra në datën 3 nëntor në orën 7 të mëngjesit dhe kthimi nga qyteti Korçës në Shkoder në 4 nëntor në orën 17. Mos e humbisni këtë udhëtim të bukur. Prenotimet kanë filluar. Për më tepër informacion në adresat e poshënuara. Jo gjithmonë keni fatin të bëni një udhëtim kaq komod dhe me çmim të arsyeshëm. Na kontaktoni, 3 nëntori po afron.
Rikthehemi sërish në studio dhe vjojmë leximin e gazetës Dita, ku si artikull kryesor kemi Qetësohu Belul nga Spartak Braho. Ish ministri i brendshëm i 97-s sulmon Brahun për intervistën në Dita. Volli dokumentet nga arkivat e shtetit, ka torturuar njerëz në diktaturë, ja si përgjigjet Spartak Braho. Si është vërteta e shkresës 30 marsit 97, pse ka shqetësuar publikimi i saj 20 vjet më pas, ish ministrin që e ka firmosur. Çfarë shkruan ai në një replik dje nga Michigani Shëbas? Pse i kujton Brahos komunizmin, si i përgjigjet ky fundi dhe cila është ajo që sipas Brahos populli do t'ja kujtoj Belulit dhe Saliut deri në varr, më gjithsesi në faqen 2 dhe 3. Kuço i Stefanacit, që vjoj serinë e telenovelës Babalja 2 në Bruksel, vargjet nga Arben Duka në faqen 6 dhe në brendësi mund të gjejmë faturat tatimore me TVSH, kur lëshohet dhe llojet e saj në faqet 12 dhe 17 dhe Fadil Kraja, një pjesë misionare e paqes nga Ramazan Xheka. Intervista shpifjet ndaj herohit Mojkom Zeço, Skënderbeu së histori dhe antihistori debati. Vjojmë më tej me incidentin në Bruksel nga Mirobaze, po luajnë të gjithë rolin që u ka caktuar Basha për intervista për interesa personal. Skena e Gens Pollos në Parlamentin Evropian ka ngjallur shumë debate. Analiza nga Bedri Islami, përdosja e vlerave dhe debati për degradimin e politikës deri në babalizëm, një fars komike e kthyer në kaos. Vjojmë të me vendimet, gjithmonë procese gjyqësore për shpifje i fiton në pushteti nga Gjergj Erebara, një rishikim i 18 çështjeve gjyqësore që mbartin veprën penale të shpifjes. Këto ishin artikujt e gazetës Dita dhe vjojmë tej me gazetën Sot. Kampi opozitar në alarm, Basha, Berisha dhe kryemadhi i shpadhin luftë prokurorisë, urdhër deputetëve të sulmojnë Markun dhe Prelën, më gjithsesi në faqet 2 dhe 3. Zvarritja e KLP-s SBA-BE strategji për të mos lejuar bllokimin e SPAK në veting kandidati i KLG-s dhe antarët e krimeve të rënda. Luftë në horizont për drejtimin e KLSH-s, zbardhen 5 kandidaturat e para të Ilir Metës nga këshilltarët e tij te ish drejtori i LSI-s. Drejtimi i kontrollit të lartë të shtetit duket se do të jetë betejë rrallës mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit të Republikës Ilir Meta. Gazeta prej disa kohësh ka raportuar se po bëhet një luftë underground për të zotëruar këtë institucion dhe tashmë kjo duket se po faktohet më gjithsesi në faqen 5. Cia zbardh detajet, ja si veriu i Shqipërisë ishte kthyer në qendër spionazhi, Tito nisi furnizimin me armë për të luftuar regjimin e Enver Hoxhës, më gjithsesi në faqet 12 dhe 13. Afrodita Unuzi, pas 1989-s nuk blihen objekte, arkivi etnografik përmbahet me dhurata. Fondet etnografike janë të rrezikuara nga mungesa e kushteve, edhe pse bëhet një punë e madhe nga punonjësit që marren nga fondet dhe studiuesit, më gjithsesi në faqen 18. Rama i pa sigurt për rikandidimin e Veliajt, shmang kryebashkiakun gjatë inspektimit të punimeve në Unazën e Madhe të Tiranës në faqen 9. Debate brenda majorancës, deputetët të pakënaqur me punën e ministrave ankohen te Gramozi. Marrëdhëniet me ministrave dhe deputetëve socialistë duket se nuk janë aq të mira dhe të forta, të njëjtën që lan pas u dëshmua qartë një gjë e tillë, më gjithsesi në faqen 4. Del blof shpëtimi Drizi, kreu i Çamve i mori majorancës 6 drejtori të rëndësishme, ushtroi presion për gjatë 2 viteve për të bërë ministër. Kreu i PDI-u, Shpëtimi Drizi, po tregon nga ditë në ditë se është mosmirënjohës ndaj të gjithë atyre që e kanë mbajtur në politikë. Më gjithsesi në faqen 6 dhe përplasje mes KLSH dhe qeverisë në kuvend, vartësja Leskajt akuza për fshehje të borxhit publik, Ahmetaj nxjerr shifrat. Borxhi publik shkaktoi dje një përplasje mes kontrollit të lartë të shtetit dhe Ministrisë së Ekonomisë e Financave, më gjithsesi në faqen 8.
Kryeministri zbar detajet e ja si do të veprohet me pastet online kazinot vetëm në zona turistike, nuk do tolerojmë asnjë shpifje. Kryeministri i vendit Edi Rama ka sqaruar djanismën e ndërmarrë për të mbyllur bastet dhe kazinot, mëgjërësisht në faqen 7. Vijojmë me komente analiza nga Riza Hoxha, turpi që klasa politike na solli nga Brukseli. Nga Ramazan Sherja, të jesh trashëgimtari i traditës pozitive, nuk do të thotë se je anakronik. Nga Enver Cakaj, ç'na bëre more Edi Rama, ç'na bëre. Këto ishin artikujt e gazetës sot dhe vijojmë tej me koha jon. Prokuroria nuk guxon të thërras kryeministrin. Edi Rama kur ishte në opoziti ka humbur çështjet në prokurori, tani që është në pushtet i fiton të gjitha. Presidenti Ilir Meta i jep dekoratën e flamurit kombëtar princit të Monakos, Alberti II. Blerina Gjylameti së bashku me Erion Velia i takime në kryeqytet për një Tiranë që po ndryshon. Intervista kryeministri ndryshon në premtimin, bastet online nuk do mbyllen. Paketa anti-shpifje, kryedemokrati Lulzim Basha, Edi Rama do të vrasë të vërtetën. Ministri Ditmir Bushati në UNESCO e fort për të ruajtur arritjet dhe projektuar të ardhmen. Rrëfimi intelektuale serbe, bisedimet për ndarjen e Kosovës nisën mes Ramës dhe Vučić 2 vite më parë dhe kryeministri akuzat e Ramush Haradinaj, kush do ndryshim kufinsh është i paguar. Këto ishin artikujt e gazetës Koha Jon dhe vijojmë tej me gazetën Standard. Kryetarja e Komitetit të Helsinkit në Serbi, bisedimet për shkëmbime territoresh mes Kosovës e Serbisë nisën 2 vjet më parë mes Ramës e Vučić në Nish, mëgjërësisht në faqen 4. Princi i Monakos për herë të parë në Tiranë, presidenti e vlerëson me dekoratën e flamurit kombëtar dhe investigimi Tirana e rilindur, aty ku propagandohet gjelbërimi, por lulzojnë kullat. Vijojmë me opinionet nga Brikena Bogdo, sistemi kriminal ose sistemi i mos ndërshkueshmërisë. Intervista me tensione nga baste droga tek rastet Gjisela e Babale, Rama sherr debate me gazetarët. Vendimi dhe reagimet, prokuroria pushtoi hetimet për kryeministrin Basha, vegull e kryeministrit Vasili ju dorëzua krimit. Denoncimi PD publikon përgjimet e Alizotit, më mirë një vit burg dhe marr atë që më ofruan. Rasti Gjisela, djali i deputetit kërkon lirinë, sot vendos apeli, dëshmojnë Rahman Raja e gazetari Çollaku. Në Fier, tragjedia e Butrintit me 5 të vdekur, kapet i shumë kërkuari ishte dënuar me 10 vite burg, mëgjërësisht në faqen 8. Këto ishin artikujt e gazetës Standard dhe vijojmë tej me Panorama Sport. Tension te Tirana, 2 mbrojtës acarojnë memën, debati ashpër mes Imamit dhe Atingës, ndërpritet stërvitjat e bardhëblut. Trajneri me dorë të hekurt paralajmërojnë se nuk do toleroj askënd, mëgjërësisht në faqen 6. Leksion nga Italia ish trajneri i Partizani për titull se iku Moxhi në faqen 5. Skënderbeu parpaskenat në Korçë, jasi UEFA futi në kaos klubin. Flamurtari si u premë shtyllat e portës Sinamundi Tirana në Vlorë. Kamza mziu Çarri pas një plan, rrogat i ka dhënë Bashkia. Mëgjërësisht Liga e Kombeve, Gjermania në errësirë, Franca përmbys panqerat. Miqësoret, Brazili fiton në frymën e fundit, barazon Hollanda. Inter Milan do t'jetë edhe në derbi Kin-SBA. Intervista Andriy Shevchenko, Higuain Icardi, ju them kush fiton dhe Premier League nga pornografia tek Bixhozi janë 20 bosët e klubeve. Gjyqi Shkodra do 50.000 euro për Hysajn, skuadra ku mbrojtësi është stërvitur për 8 vjet denoncon në klubin e Empolit. Elseit Hysajn nuk i hodhi hapat e parë me futboll me vllaznin, por me klubin privat të themeluar 2 dekada më parë. Klubin e futbollit Shkodra. Pas 8 vitesh stërvitje me këtë skuadër, mbrojtësi firmosi për herë të parë si profesionist në klubin e Empolit në Itali, mëgjërësisht në faqen 3 dhe kombëtarët shpresat e mbyllin me barazim, U19 vetëm humbje.
Këto ishin gazetat për ditën e sotme, ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë mirë takofshim nesër.